tek pendimi, teubja që bëjmë, kur i kërkojmë falje Allahut, për shembull them, o Allah, më fal, pendohem tek ty, dhe për gabimi që po kërkoj falje, e them me mend. A ka problem? A quhet? Quhet, s'ka problem. Pra, ti pendosh, thua Zot, më fal, dhe mendon atë gjyna. Mirë është me e deklaru. Kjo është më saktë, ta deklarosh atë gjynahun, po edhe po nuk e deklarove, po je duke e menu në atë moment, je okay.